Ministri i Shëndetësisë Rifat Latifi gjetë raportimit në Komisionin për Shëndetësi dhe Mirëqenje Sociale tha se do të ketë rishikim të masave anti-Covid-19. Megjithatë, ai ka theksuar se masat anti-Covid janë konform masave të rajonit. Natyrisht që me rishikimin e masave, kjo do të jetë fluide dhe vlerësohet të gjendja disa herë në ditë absolutisht dhe do të rishikohen këto masa. Nuk janë të interesuar që bizneset të mbahen mbyllur përveç asaj që ekspertët tani e kanë të nevojshme, ka thënë Latifi. Ai është ftuar që këtë të mërkur të raportoj para deputetëve të këtij komisioni rreth menaxhimit të situatës epidemiologjike me COVID-19. Ministri i Shëndetësisë Rifat Latifi gjetë raportimit para Komisionit për Shëndetësi lidhur me menaxhimin e situatës epidemiologjike me COVID-19, tha se në javët e fundit vendi ka përjetuar një ngritje të vazhdueshme të numrit të infektuarve me dominim të variantit Omicron. Sipas tij, krahas numrit të infektuarve, numri i spitalizuarve mbetet i ulët. Ai tha se masat që janë marrë nga qeveria është rezultat i balancit të këtyre faktorëve, situatës epidemiologjike në vend dhe rajon.